Edhe një javë në ndanë prej kure dhe zyrtarisht pritë të filloj procesi rregullt mësimor nga cikli para universitar. Beynaz Ezeka, qytetare nga Prishtina, ndonë se kishte aplikuar për subvencionimin e teksteve dhe mjeteve mësimore, thot se ende nuk i ka pranuar këto mjete nga Ministria e Arsimit. Ajo thot se përveç njëri tekst, të tjerat ka arritur të siguroj djalit të saj i cili fillon klasën e 5. Që nuk halos në kanë subvencionu, me apliku, kemi apliku, në regull është krejt, po presim, po na dollëm i morëm pak ma herët se me qenë pregadit. Po krejt, vetëm gjuhës të angleze, këto nuk janë, do të me këqyrë dikon tjetër. Porët t'i kanë ndonë, librat t'i kanë morë të gjitha, vetë për pas anglishtës, klasës gjortë edhe të parës, kanë mungojnë. Ndërkaq përfaqësues të shtëpive botuese thonë se tashmë janë të furnizuar me të gjitha tekstet shkollore, përderisa shtojnë se ditëve në vijim presin shtim të të interesuarve për blerjen e tyre. Është dita e 4 që kemi fillu me shitjen e librave shkollor, jemi të furnizum me gjitha librat nga botues të ndryshëm, varësisht qysh është bërë përzgjedhja e librave në përshkolla. Interesim ka pas, sa djemi dita hoane për bësej ndështa nërët e pas ditës shtot interesimi ma shumë, për dhe në vikend dhe ditën e premë të kërë kemi pas, ka pas interesim. Jo ndështa interesim shumë të madhë, po ka tërkohën prendë që vinë me fëmijë dhe i blejnë librat. Na jemë furnizum mjaftushëm, do me thonë po ka levizje mjaft mirë, po përpresim ende dhe më mirë. Interesimi shtetarëve është mjaft i lartë për arsye se po ju duan librat, ndërsa po presim që me pas interes edhe më të lartë në vim. RTK ka kërkuar detaje nga Ministria e Arsimit lidhur me numrin se sa kanë aplikuar deri më tani në platformën e Kosova dhe sa janë rimbursuar deri të hënën, por deri më tani nuk kanë kthyer përgjigje. Por në njoftimin e 20 gushtit të kësaj ministrie, thuhet se në platformën e Kosova deri më këtë datë kanë aplikuar gjithsej 151.080 prindër, përderisa janë ekzekutuar mbi 82.000 pagesa dhe se do të vazhduhet edhe me transferet të tjera.